Kryetari i Koshirit të Bashkësisë Islame në Prizren, Besim Efendi Berisha, me rastin e vitit të ri të Hijrit, ka uruar se të gjithë muslimanët e botës kujtojnë Hijretin e të dërguarit të Allahut nga Mekka në Medinë, datë që shënoi një pikë kthesë në historinë e Islamit dhe fillimin e kalendarit musliman. Po, sonte është nata e vitit të ri Hijri, ku muslimanët në të gjithë botën e kujtojnë këtë datë si një datë e veçantë e cila ka hyrë në historinë islame dhe ka qenë pikë kthese për pejgamberin alayhissalam dhe për muslimanët në atë kohë dhe në të njëjtën kohë kjo datë na shërben si fillim i vitit të ri të kalendarit islam Hijri, ku pejgamberi alayhissalam ka migruar prej Mekës në Medinë dhe ka filluar një histori e re e Islamit në atë kohë. Muslimanët e kanë shembull pejgamberin Muhammedin alayhissalam dhe ai na ka mësuar në praktik se si duhet atë dheu. Pa sakrificë dhe pa mundë, liria nuk i jepet askujt. Këtë në kam suar Muhammedi alayhissalam duke bërë migrim pra nga Mekkeja në Medine dhe pastaj duke u kthyer përsëri në vendlinjën e tij në Mekke si fitimtar dhe si çlirimtar i vendit të tij. Dhe neve Hijreti na jep të mësojmë se duhet të jemi qytetarë të ndershëm, qytetarë të drejtë, duhet të jemi njerëz të mirë, të cilët i shërbejmë atë dheut dhe fesë në përgjithësi. Hijreti, kjo datë e madhe e Islamit dhe muslimanëve, neve duhet të na shërbejë edhe në Kosovë, edhe tek muslimanët e vendit tonë, që ta kujtojmë dhe ta praktikojmë atë rrugëtim të pejgamberit alayhissalam në zemrat tona, të bëjmë kthesë në veprimet tona. Nga e keqja tek e mira, nga e liga tek e mira, pra t'i lojmë vesët e liga për hirë tek saj date e cila do të jetë edhe një pikë kthese në vetvetet tona si musliman që jetojmë në Kosovë. Kjo fest shënohet në të gjithë botën nga besimtarët e besimit islam.